Shqipëria është ndarë në dy pjesë, e varfër dhe e pasur. 1/3 e familjeve shqiptare jetojnë në varfëri, ndërsa 51% e familjeve janë në kufirin e varfërisë. Nga ana tjetër kemi njerëz të pushtetshëm që notojnë mes luksit. Kjo kategori pasurohet çdo ditë më shumë. Ndërsa ata, të varfrit, po boshatisen xhepat çdo ditë më shumë. Çfarë ka ndodhur këto 30 vite me zhvillimin ekonomik? Përse pjesa më e madhe e shqiptarëve vijojnë të jetojnë në varfëri? Përse nuk zbatohet minimumi etik? Cilat janë kategoritë më në nevojë? Si paraqitet realiteti në rrethinat e Tiranës? Pendeku mes të pasurve dhe të varfërve sa vjen dhe shtohet. Sipas një raporti të fundit, tregohet se 26 njerëzit më të pasur në botë kanë pasur pasuri sa gjysma e popullsisë së planetit. E zbërthyer më thjesht, pasuria e 26 miliarderëve është e barazvlefshme me atë të 3.8 miliard njerëzve. Lufta për të zvogëluar ndekun mes njerëzve të pasur dhe të varfër nuk është fituar asnjëherë. Një episod i tillë na vjen nga Amerika ku senatori Bernie Sanders kritikon vazhdimisht miliarderin Jeff Bezos për mënyrën se si i paguan punojësit e tij. Jeff Bezos fiton rreth $2.537 çdo sekond të ditës. E kuptove këtë? Kjo do të thotë që Jeff Bezos, djali më i pasur në planet, fiton gati 3 herë më shumë në 1 sekond se sa punëtori mesatar në këtë vend, në një javë të tërë. Kjo është moralisht e turpshme. Taksoni miliarderët. Këto kritika erdhën pasi më shumë se 5.800 punonjës të Amazon kërkuan të përfshiheshin në sindikata, ku do të kërkonin rritje të pagës. Por Amazon është përpjekur të frenojë përpjekjet e sindikatave, duke dekurajuar punëtorët me një fushat mesazhesh me tekst, takime personale dhe faqe interneti kundër sindikatave. Jeff, you're worth $182 billion. That's a lot of money. What is your problem with allowing workers in Alabama to organize for better wages and for better working conditions? You can afford to pay them more. Le të rikthehemi në Shqipëri dhe të shohim se si paraqitet situata sa i përket varfërisë. Me qindra mijëra familje në vendin ton jetojnë në varfëri të skajshme. Shumë prej tyre nuk munden të sigurojnë as bukën thatë. Këtu ndodhemi në fshatin Shushis të Elbasanit. Mjerimi në këtë fshat duket se është ulur këmbkryq. Gruaja e qeni duke parë në këto pamje është Kadire Biba. Ajo është 58 vjeç, nënë e 5 fëmijëve. Kam lindur edhe jam plakur këtu. Me fëkërë kemi jetuar, para 10 vjetet nuk ishe edhe shtëpia të futja kokën. Tja di për njerë, motrat e notaresës. Në fshat nuk ka punë, përveç punëve të bujqësisë. Ajo merre duke punuar këtë kopësht. Ndërsa për të mbijetuar, marrin një ndihmë sociale nga shteti. Marrim për kraje sociale, marr 77.000 lekë në muajt për kraje sociale. Jam vete 5, kam një angocë kam gjimnaz, çunin e kam klas 7 në Mliz. Kadirja ka një vajzë të sëmurë në shtëpi, ndërkohë që vajzën tjetër e ka çuar në jetimore. Dëshira e kësaj nëne për të arsimuar vajzën e saj e ka detyruar që ta lërë në jetimore. Ajo në qënë gjimnaz, është ke jetimorja. Se nuk e plotësoja do të kushtet, që ta qoja ke gjimnazi nuk e qoja do të, sa ajo donte 2.000 lekë tikte në Elbasan. Do pinte një kafe me shoqet prapë se prapë, nuk i kishe kushtet ekonomike, u detyrova. Nën Kadirja
tregon edhe për sakrificat që bëni biri për të shkuar në shkollë. Ai e përdor 15.000 lekëshin e transportit për të bler lapsa, stilolapsa e fletore. Ndërkohë, kjo rrugën për në shkollë e bën në këmbë. Ky fakt e bën që të ndihet ndryshe në sytë e moshatarëve të tij. Halli ai del, ikën në kam nga këtu, në Byshek, ikën në Mliz, arsimi i ka siguru fëmit. Ky imi detyron që t'ikin kam, se 2 vjeta i ka marru para rrugë. Merte 15.000, 16.000. Me ato, thoshte, do t'i diçka një lapsa, po një flet pune, sen, 2 muj i humën fare. Do me thënë, ka marru deri në mujt maj, në qeshor, 2 muj nuk je ka marru. Ati fëmija unë se plëtsoj do të kushtet. A i do roben, a i do pucën, i thonë, vete ti, i thonë, 12.000 lekë i palë pucë, ku t'ja je unë pucë të ti? Në kuzhinën e Kadires gjendet një thes me miell, një bidon me vaj dhe pak fasule. Ajo na tregon se si menaxhon 77.000 lekshin që merr si përkraje sociale. Paguj vetëm paret e dritave. Paret e dritet ka raste që paguj 25, 35, 17, 18, si djek. Jemi 5 veta, do marri thes miell, mielli është bëj 28.000 lekë, një thes miell, do marri bidon vaj, edhe vetëm lakra, mblit lakra në përkopsh, gatu i kalamajt. Nuk kam qatë vaj. Së dhe ti t'jesht, jetohet me kaq. S'kam qatë vaj. Do ullë shkokën, do punojsh nuk i qarbon. Nëse bëjmë një përllogaritje të thjeshtë, kësaj familje i mbesin më pak se 13.000 lekë të vjetra për të ushqyer dhe për nevojat shëndetësore. Më thjesht, 77.000 lekë përdoren për të paguar 25.000 lekë drita, 28.000 lekë një thes me miell dhe 11.000 lekë për një bidon 5 litra me vaj. Në total, kjo familje shpenzon 64.000 lekë. Ku t'i gjej unë paret? Po për tjerat, po për smunje. Po jo tensioni, jo sen se kime dhe moshën i mene. Do me thënë nuk më rritet fare për smunje, si ku ne jemi mirë me shëndetin. Mjerimi shkon edhe mëtej. Ata nuk kanë as ujë të pishëm, pasi nuk ju mjaftojnë lekët. Zonja Kadire në prag të pensionit detyrohet që të përshkruaj kilometra me një karrocë dore për të siguruar ujin. Nuk e mora ujtin e pishëm, sepse më kërkun të ujësillëse që të bleja unë markushin, ta futja atje ke gapina, shpërndarjes, unë nuk isha pare, u detyrova i men që marr me këtë mosh, do marr karrocën e dorës me bidona, 5 kg që i ke mush në teferit që ke ujt i ftohtë që ka parë i gjithë publiku. Për më shumë se 30 vjet, në Shqipëri nuk aplikohet minimumi etik, që njerëzit e çdo kategorie të jetojnë me dinjitet. Le të shpjegojmë fillimisht se çfarë është minimumi etik. Minimumi etik është një vlerë e cila referohet shumës së shpenzimeve mujore që shpenzon një individ te familja e tij dhe shpenzimet të tjera jo ushqimore. Pra baza është shpenzimi ushqimor. Ne në Shqipëri e përdorim, e kemi funksional termin minimum etik, e hasim edhe në kushtetut, kushtetuta garanton mbrojtjen sociale dhe mbrojtjen e të gjithë popullatës, por nuk e kemi të elaboruar se të zhvilluar si terminologji dhe më tej si një funksion. Minimumi etik është referenca e të gjitha politikave sociale që ndërmerr një qeveri ose shteti kundrejt popullatës, të cilët janë pjesa më vulnerabël ose ata që janë të ardhurat më të kufizuara. Kush duhet të jetë niveli bazë i të ardhurave që duhet të ketë një individ apo një familje me qëllim që të mbijetojë me dinjitet. Mbijetesë me dinjitet. Është një koncept i ri për të mbijetesës, është mbijetesa me dinjitet. Në një shoqëri ku le të themi shanset janë të barabarta, por gara shumë e fortë. Dhe për të gjithë të humburit e kësaj shoqërie, të cilët nuk ja dalin dot në këtë garë, shteti i mirëqenies sociale, ai ku ne pretendojmë aderojmë pra demokracitë e mirëqenies sociale, përcaktojnë një të ardhur bazë minimale e cila do t'i mundsonte gjithë secilit nga qytetarëve që të jetonte me dinjitet. Qeverit nuk kanë marrë asnjëherë mendimin që të nxjerrin se sa është minimumi etik e më pas ta zbatojnë atë. Megjithatë, një përpjekje është bërë në vitin 2016 nga avokati i popullit për të nxjerrë se sa është minimumi etik në vendin tonë.
Mendoj që arsyeja kryesore se pse nuk është respektuar ky detyrim ligjor për përcaktimin e minimumit jetik në Shqipëri, lidhet me faktin që duke qenë se kjo është një shifër që është shumë më e lartë se sa nivelet aktuale të përfitimit të grupeve shoqërore që kualifikohen dhe që përfshin programet e ndihmës ekonomike, pra qoftë për ndihmën ekonomike, pagesën pa punësie, pensionet e tjerë. Duke qenë pra se kjo shifër është shumë e lartë se sa përfitimet që marrin nga programet e tjera të mirëqenies sociale, do të përbënte një presion të madh mbi financat publike, sepse i gjithë sistemi i mbrojtjes sociale do të ishte i detyruar që të respektonte këtë minimum jetik. Në një kohë kur diskutojmë për mbijetesën me dinjitet të familjeve shqiptare, e ndeku mes të pasurve dhe të varfërve, sa vjen e shtohet. Në një anë kemi familje që jetojnë në mjerim, e në anën tjetër, kemi familje që nuk din se si i prishin parat. Nëse ju referohemi të dhënave zyrtare më të fundit për buxhetin e familjes, do të shohim se shpenzimet e tyre janë rritur me 1.5% më shumë. Këto shpenzime janë rritur kryesisht për ushqimin dhe shëndetësinë. Duke qenë se vendi ynë po përballet me pandeminë e Covid-19, shpenzimet për shëndetësinë për çdo familje janë rritur mesatarisht me 100.000 lekë të vjetra. Në këtë kontekst, një familje që jeton në Tiranë i duhen rreth 1 milion lekë të vjetra për të mbyllur muajin. Pas Tiranës, qarqet që kanë shpenzimet më të larta janë Korça dhe Fieri, ndërsa qarqet me shpenzimet mesatare më të ulta mujore për konsum janë Kuksi dhe Dibra, me rreth 700.000 lekë të vjetra në muaj. Ka fshat që s'ka përdihet është orvlla mjerimi. Ka fshat që të met në fyt edhe të zën trishtimi, kur shef tyra të zbehta edhe syt jeshilta, që të shikoj si hije dhe shtrin dur të mpita, edhe ashtu të shtrime mbrapateje mbesin të tonë jetën e vetë, derisa të vdesin. Këto janë pamjet e shtëpisë së Kimet e Tanushit. Ajo është vetëm 40 vjeç, por fati e përballi me një smundje e cila nuk e lejon as të qëndrojë në këmbë. Në këto kushte, ajo nuk mund të punojë dhe ka dalë në kemp. Unë kom 3 vjetë që jam në kemp. Marrë 105.000 lekë, vetë muna. Edhe shpje nuk kom, i kom i qera. Ta 105.000 lekë, unë 5.000 lekë më të prënë. 100.000 lekë i laj i mërë kë. Shpjive. Kimetja është e vetme, pasi prindrit nuk i jetojnë, ndërsa vëllezërit e kanë braktisur. I vetmi që i qëndron pranë është bashkëshorti i saj 60 vjeçar. Do të ikin në spital, kur uam të është nuk s'kom mësi, nuk kom. 5.000 lekë më të projnë në invalitë. Kurse burri më rejshë qëros, afër meje. A i pat marrë në fillim, 50.000 i me një hoqën. Unë kom nevoja do të kuromja se kom shumë shqetësime. Komshinë e Kimetes janë treguar më bujar se shteti dhe ndihmojnë me ushqime dhe veshje. Unë për të ushqy nuk kom farmën të majnë komshit. Na e s'jel në buk, s'jel bëlmet, që të nodhen. Ushqimin gjone kësore, s'makarone e gjona. Shteti i jep si asistencë sociale vetëm 18.000 lekë të vjetra në muaj. Ato i përdorin për të paguar dritat. Ndërsa ujin kanë shumë kohë që nuk e paguajnë. Beqiri, një burrë rreth të 60-tave, është zverdhur në fytyrë nga pesha e alleve. Me
Me gruan e smur, minimal me borxhe, ai nuk di se çfarë të bëj. Mundësia e vetme që i ka ngelur është që të mbledh kanoçe. Unë kam dashë me si mbledh një kanoçe se unë nuk kam as punë as gjallë, shpinë kam me qera 100 lekë muj. Unë kam hyrë borxh madhe këtu, do më thërë, një ditë do më thërë se do më borxhe, unë ku të marr lekët e borxhin në mend. Kam marrë kom shit, pyeti kom shit. Më japin për se vap si mua dhe gruas, një rroba, një gjapa, nuk po do rrobe, se nuk ka ke për rroba për të hëngë, për pimë e motor. Hëngë e pimet. Unë jam i smur vet. Ujit e kam pala. 200.000 lekë. A e thot o bje lekë të ujtë o dhe thejq ujtë. Të njëjtin fat me këtë familje e kanë edhe shumë të tjera që jetojnë me kemp. Madje disa persona nuk e fitojnë fare statusin e invalidit për shkak të burokracive. Doktori më kanë dhjerë invalid. I kam dërzuar në komunë këtu. Kam shkuar atje, më kanë thonë nuk e përfiton ta invalidin. Jo si diagnozë, të thënë aki e përfiton si diagnozë, po nuk e përfiton se të mungon të edhe një vit punë, tha. Edhe nuk e përfiton. Po që të hamë, thënë? Tha, do të kalojmë thënë në sesën tjetër, tha. Kam shkuar, s'ka dalë në emna si gjanë heqë në botë. Kjo është nënë e Mineja. Ajo mban mbi supe 78 vjet, por pavarësisht moshës, vazhdon të kujdeset për familjen. Ajo ka punuar një jetë të tërë dhe tashmë merr një pension qesharak. 17 doli, e u bë 20. Për vetën time nuk marr asnjë gjë, si plak. Ja jap shtëpisë. Unë e pagu mujt drita ujti, që dhon dritat 22.000 lekë. 8.000 kemi ujti. Mirë, 8.000. Që dhe vle? Mora si latën për them të, dhe të marri latët, të kam pala latët të ajo se lijet. Kur që bëjmë zjapsa, na ka një mund me shkreta, po me një mund, po nuk, jo se ka një mund dhe ma pi, dhe me japi papa, po ka pritur, ka prit i mund, ka prit 2 javë, 3 javë. Emineja së bashku me nusen e djalit mundohen që të mbajnë familje në këmbë me aq mundësi sa kanë. Por jeta për këtë familje është e vështirë. Burri vetëm i kësaj familje nuk është i aftë për punë. Jam vjera, burri, 3 fëmijë, unë jam pa punë. Burri merr kamp, ata si merr burri, si dalin për vete. E merr vjera pensionin, jo dritat, jo ujtin, si jo në shtëpi. Pensionet në vendin ton janë nga më qesharaket. Moshës së tretë nuk i mjaftojnë as për të mbyllur shpenzimet e tyre më të nevojshme. Me gjithë shtesë, 130, 118 e kam pensionin. Ku dalë ilaçe, se jem të verdu jem i smunë, duhet më ilaçet e ka punë. Me thonë drejt më 20.000 lekë, 15, 50, 60. Qa të bëjt? Qa të marrë borç këti? Ja, ku të marrë pensionin. Unë s'ka më të dalë me vjellë, ose të lypë njerëzve. Shtë të dalë. Njeri ju rrë me atat vetat. Po sa marrun 60.000. Ilacet të dritat e ujit, le ti paguaj djali, unë s'paguaj do të ilacet. Po paguaj 60.000. Që dhe s'dalin nga një. Për nga në të mështjenjë të tjerët, se vejtë, se përbaloj do të. 120.000 gjek vjetra, 80-90. Çfarë i ndenë të fundra? 30.000. As për ilaçe, as për ilaçe. Kot, 18.000 morëm çdo muaj. Morë dhe rigërsimi, morë pa fare. Morë jo atë tension, kurse zemrën se ta i morë me fare. Jo të mos i qeni. Me pak. Të mos i qeni. Jo me pak. Si qeni. A je buk qenë mërë? A je buk qenë mërë për ti këdera? Njërë të qenë njëne. Përse qeverisë shqiptare nuk e përcaktojnë minimumin jetik? Cili është ngërshi që të gjithë mbyllin sytë para mjerimit të këtyre qytetarëve? Neve përcaktojmë me ligj minimumin etik, atëherë ne kemi përcaktuar dyshemen
ose vlerën minimale që neve du t'i akordojmë një qytetari në nevojë. Këtu fillon ndihma ekonomike ose ndihma sociale, këtu fillon ndihma e papunësisë, njëkohësisht këtu fillon llogaritja e pagës minimale. Ndërsa për sa i përket sistemit pensioneve, nëse neve kemi llogaritur këtë minimum jetik, atëherë çdo vlerë pensioni e cila është nën minimumin jetik, ajo duhet subvencionohet në mënyrë që qytetari tek të ardhurat mujore minimalisht të marrë këtë vlerë të minimumit jetik. Minimumi jetik do të thotë kostot shtuara për buxhetin e shtetit. Por në gjykimin tim këto janë kosto të shëndetshme. Këtu ka miopi politike në këtë aspekt. Pse ne nuk e përdorim dot minimumin jetik sot, është fakti që ajo do të kërkonte një ngarkesë buxhetore të jashtëzakonshme. Që sot buxheti i shtetit me këto të ardhura që realizon, pra me fondin për 4 miliardë eurosh pravarësisht që ka buxheti i shtetit, nuk e përballon dot. Skema e sigurimit shoqërore dhe shëndetësore, pra skema e fondeve speciale, sot që flasim, ka një deficit për 1 miliard eurosh. Gjithë skema, sot, pra pa minimum jetik. Në momentin që ne do të përshtasnim pensionet, le themi pagesën e papunësisë, ndihmën sociale, ndihmat shëndetësore, që ne japim me minimumin jetik, i cili llogaritë nga Banka Botërore është llogaritë të tjetë diku tek $165, por edhe Instati që bëri një llogaritje para prake të minimumit jetik e nxori diku tek 16.000 lekë të rinj në muaj, në momentin që ne do të përshtasim të gjitha pagesat me minimumin jetik, sepse nuk është thjesht se do të japësh minimumin jetik, ti do të japësh edhe koeficientin mbi minimumin jetik. Pra duhet ta përshtasësh me koeficientin mbi minimumin jetik. Të gjitha pagesat që do të merren, do ta rëndojnë, ndoshta do ta kolapsojnë sot që flasim, gjithë buxhetin e shtetit. Pse nuk përcaktohet? Një nga arsyet duhet të jetë për arsye se për logjikën e ridimensionimit të gjithë skemës së mbështetjes shoqërore, të pjesës politikave sociale dhe në përgjithësi të ridimensionimit të pagave të cilat vënë zinxhir dhe janë të lidhura pikërisht me pjesën e trajtimit të varfërisë. Sipas Bankës Botërore, minimumi jetik në Shqipëri është rreth 165 euro në muaj. Kuptohet që çdo pensionist apo kategori në nevojë që ka të ardhura më pak se kjo shumë, jeton në varfëri ekstreme. Le ta bëjmë më të thjeshtë për shikuesit. Po analizojmë të ardhurat e një çifti pensionistësh. Ky i moshuar bën humor me pagesat që merr si e vetmja gjë që i ka mbetur. Po shukyrë Perëndis se më ka lënë Zoti i plakën, edhe ajo 100, edhe një i marrun, e po su gëzohemi në sekuri ma 200.000. Kemi 2 pensionistë që në total marrin 214.000 lekë. Prej tyre, rreth 14.000 i paguajnë për faturën e ujit. Për dritat, paguajnë rreth 30.000 lekë në muaj. 10.000 lekë paguajnë telefonat të dy. Nga shuma 214.000 lekë që marrin, ju ngelin rreth 160.000 lekë. Kjo shumë është më pak se sa minimumi jetik i përcaktuar për një person. Nëse përfshin edhe shërbimet shëndetësore, këtyre pensionistëve ndoshta nuk do t'ju ngelet asgjë për të mbyllur muajin. Me rritjen e çmimeve, kuptohet që jetesa vështirësohet edhe më shumë për këto kategori, ndërkohë që indeksimi i inflacionit nuk është i mjaftueshëm. Indeksimi me inflacionin do të ishte jo i ndershëm, për kategoritë të popullsisë që janë më të brishta, pra që jetojnë në varfëri, për arsye se shporta e konsumit të këtyre familjeve është shumë më ndryshme nga shporta mesatare e konsumit në ekonominë në përgjithësi. Pra fjala vjen, nëse ne themi rreth 45% e të ardhurat shpenzojnë për ushqim mesatarisht në ekonomi, kjo për familjet e varfëra mund të jetë shumë herë më tepër se sa kaq. Çka do të thotë që ndryshimet e çmimeve në këtë shport prodhimesh të mallra ushqimore, fjala vjen, kanë qenë shumë të larta. Mundohen të minimizohen nëpërmjet këtyre subvencioneve, por nuk arrin dot të kalojnë më tej se një indeksim normal i inflacionit të përgjithshëm. Në fakt rritja e çmimeve nuk ndjek të mallrat caktuara të sportës, nuk ndjek thjesht të nivelin e inflacionit të përgjithshëm, ai ndjek një nivel të tregut. Dhe ky inflacion që po ndodh tani kërkon masa të shtuara. Sipas të dhënave të Instat, familjet shqiptare harxojnë rreth 41.6% të ardhurave të tyre për ushqim. Pra, rreth gjysma e të ardhurave shpenzohet për të ushqyer. Këto shpenzime janë rritur me 0.3% krahasuar një vit më parë, kjo si rezultat edhe i rritjes së çmimeve. 1.700 lekë, domethënë 17.000 lekë. Kaq, paguaj drita ujë edhe. Ju ndihmojnë fëmijët si? Shmet. Mos jam shmet. Shqyqyr që janë shmet edhe, në arrojnë shmet. Drita për telefon shkojnë bi 150.000 lekë. Këtë ngellet
Në 60.000 lekë nga gjithmonë. Është të kështu, në ndim në i gjekë, prapë në shtetit madhe. Mendimin e kalamajit. Çfarë bën? Nëse sërret e personave do të dalim rrugëve. Është shumë e vështirë. Në tilla raste do themi që kemi një mos respektim dhe mos vlerësim të dinjitetit të njeriut, për sa kohë nuk i jepet mbrojtjen sociale në këtë rast, e cila shprehet edhe përmes minimumit jetik. Për të kuptuar se sa është e ndeku, mes të pasurve dhe të varfërve, po sjellim disa të dhëna. Referuar raportit Oxfam, pasuria e më shumë se 2200 miliarderëve në të gjithë globin është rritur me $900 miliard gjatë 2018-s, ose me $2.5 miliard në ditë. Rritja me 12% të pasurisë së më të pasurve të botës u shoqërua dhe me një rënje prej 11% të pasurisë të pjesës më të varfër të popullsisë në botë. Pas krizës financiare globale, numri i miliarderëve pothuajse është dyfishuar. Nga 2017 deri në 2018, një miliarder i ri ka lindur çdo 2 ditë. Në raport, theksoi se një pjesë e fajit i takon edhe qeverive, të cilat vetëm sapo e përkeqësojnë këtë situatë pa barazie, duke mos investuar mjaftueshëm në shërbimet publike. Rreth 10.000 njerëz vdesin si pasojë e mungesës së kujdesit shëndetësor dhe 262 milion fëmijë nuk shkojnë në shkollë sepse prindërit e tyre nuk janë në gjendje të përballojnë tarifat e shkollimit. Është një farë padrejtësie sociale. Mos vendosemi në mundëti. Në sensin që ndoshta shoqëria, ose më saktë, në sensin që shoqëria do duhet që të marrë masa për t'u ardhur në ndihmë këtyre shtresave të cilët në këtë garën kapitaliste quhen të humburit e kësaj, dhe apo të pamundurit e kësaj shoqërie. Pensionistët, ndihma ekonomike, të papunët, nuk e di. Çështja është që për ta bërë këtë gjë, shteti duhet të jetë shumë i zhvilluar. Natyrisht që kur shteti nuk zhvillohet, kush e pëson? Qytetari. Kur shteti mbetet i varfër, kush e pëson? Qytetari. Mjerim ka edhe në afërsi të metropolit shqiptar. Jo më shumë se 18 kilometra nga Tirana, ndodhet fshati Zall Bastar. Kjo është Ajri e Keta, është 65 vjeç dhe i duhet që të kujdeset për nipin dhe mbesën. Por pensioni nuk mjafton as për të mbuluar nevojat e saj. Katër pjesëtar, 2 fëmijë edhe unë me çonë. 150. Po e përdor për ushqim, për bukë, për ilaçe, për njëta. Fatura e dritave dhe ujit vjen në bazë të kursimit që kanë bërë. Herë paguaj nga 60.000 lekë drita, e herë më pak. Fatura e ujit këtë muaj i kishte ardhur 16.000 lekë, ndërsa pjesa tjetër e pensionit shkon për ilaçe dhe ushqime. I blej se thonë me rikursim janë të prishura, se në të mira. Janë të skadume. Shto na thënë, për, këtë 80.000 lekë shë marrë ilaçe. Pak më lehtësuar Ajria, ndje tani që djali ka filluar punë. Edhe pse një pjesë e rrogës u mbet rrugës, përsëri ngelet diçka për fëmijët. Ka i muaj se ka shku qonim në punë, 300-320 e sa merë, për i shkojnë rrugë, 3.200 pagu vetëm autobusin. Nëna Ajria tregon se kur shkon për pazar, zgjedh gjërat më të lira. Vetëm kështu do të ketë mundësi që të blej çfarë i duhet. I qonë të hajse, shko ke 5-6.000 lekë, i qonë të bjeri kalamonit, zgelin gjonë. Ata si janë më të lira, ne kur s'kemi lekë s'blejmë fare, rrim, s'blejmë, s'kemi s'blejmë, që të bëjmë? Ma shpesh fjerëzat të marrën kalamet më shumë, ne fasule, ne pilaf orizja, pilaf makaronje, gjellë. Kjo është shtëpia e Ramazan Ysës. Ajo ndodhet larg rrugës së shtruar e larg mundësive për të punësuar.
Ramazani është vetëm 30 vjeç dhe ka 4 fëmijë. Kam 4 fëmijë dhe unë ose 6, nëna 7. Kam nanën dhe gocën, i kam smun. Të ardhurat për familjen e Ramazanit janë diku te 300.000 lekë. Këto nga pensioni i nënës dhe pagesa e invaliditetit të vajzës 12 vjeç. Por këto të ardhura janë shumë pak për familjen e tij. Ujë, drita edhe ilaçe 270.000 lekë. Po dhe vetë nuk jam, se jam me operacione, më bën 2-3-4 vetë. Për të ushqyer, detyrohet që të marrë ushqim me listë. Mielin, vajnë, në urizën, në makarona dhe këto tjenë që pëse duhet në gjumë prapë për shpi këshunë, dhe shkëdishonit, edhe do i marrën, do i thëmë, do më presësh për lekët, se kam do të. Po më pritë dhe i thëmë misë, më pritë, dëri pa gjohë të pa. Pata dica borgjë në dyqanë, po një moj një rubi, ato mi lau, të shi, kam ca, diko ke 300.000 lekë. Gati 1/3 e familje shqiptare jetojnë në varfëri dhe në fakt jetojnë në varfëri duke të matur sipas vijës së varfërisë që përcakton Banka Botërore. Dhe treguesi i varfërisë mbi të cilën është ndërtuar raporti i Bankës Botërore niset nga niveli i jetesës së 10 vendeve që kanë të ardhurat më të ulta të planetit. Çka do të thotë pra që vija e varfërisë së Bankës Botërore nuk është një standard që mund të përdoret për vendet siç është Shqipëria, fjala vjen. Vendet e Bashkimit Evropian konsiderojnë të varfër apo nën kufirin e varfërisë çdo familje që të ardhurat të cilës janë nën 60% të ardhura median. Çka do të thotë pra me këtë lloj standardi me siguri që problemi i varfërisë në Shqipëri do të ishte një problem shumë më serioz se sa kaq. Një tjetër faktor që na tregon për gjendjen e mjerueshme të familjeve shqiptare janë edhe të dhënat për familjet që përfitojnë ndihmën ekonomike. Sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë dhe të Mbrojtjes Sociale për periudhën nëntor-dhjetor 2017, rezulton se mbi 82.000 familje përfitojnë nga kjo ndihmë, ndërkohë që vetëm 33.000 prej tyre kanë përfituar nga kompensimi i energjisë elektrike. Këtu nis një tjetër betejë që kanë këto familje, sa i përket pengesës së energjisë elektrike. Sipas të dhënave zyrtare të Policisë së Shtetit, që nga 2015 deri në tetor të 2021 janë arrestuar për vjedhjet e energjisë elektrike mbi 1.200 persona. Kjo na tregon se njerëzit në pamundësi për të paguar energjinë mundohen që të gjejnë alternativa që bien ndesh me rregullat e shtetit të së drejtës. Deri tani u ndalëm në minimumin jetik, të pensionet, ndihma sociale, pagesa e invaliditetit dhe pagesa e papunësisë. Por një rol kyç në ekonomi luan edhe paga minimale. Le të shpjegojmë fillimisht konceptin e pagës minimale. Paga minimale është pagesa më e ulët për orë, ditë apo muaj që punëdhënësit duhet ju japin në kompensim të punësuarve. Thënë me fjalë të tjera, paga minimale është paga më e ulët e mundshme që jepet punëtorëve në shkëmbim të punës së tyre. Ligjet mbi pagën minimale e bëjnë të jashtëligjshme punësimin e një individi me kompensim në nivelin e pagës minimale. Paga minimale synohet të përdoret si mjet për të rritur mirëqenien e individëve të punësuar dhe për të ulur nivelin e varfërisë. Paga minimale në fakt në Shqipëri nuk reflekton nivelin e zhvillimit ekonomik dhe t'i përgjigjet thjesht kërkesave të ndryshme nga shoqëria jonë, por është pikërisht korresponduese e minimumit jetik. Problematika konsiston në këtë rast se këta individ, të cilët e marrin këtë pak, e marrin mbi bazën e vendimit të Këshillit të Ministrave. Por vendimi i Këshillit të Ministrave nuk është shoqëruar me një fizibilitet, pra me një raport fizibiliteti ose me një studim për të thënë nëse kjo pak minimale i plotëson realisht kërkesat e një punojësi ose të një familjeje. Megjithatë, ekziston një debat rreth efekteve të pagës minimale. Ende nuk ka pajtim të gjerë me studiuesve dhe ekonomistëve rreth kësaj çështje.
Paga minimale është ekuilibër, siç është paga mesatare, paga maksimale, gjitha janë ekuilibra në treg. Qeveria në vetvete nuk e ka atributin për të përcaktuar pagë minimale. Nuk do të ndodhte përcaktimi i pagë minimale nëse organet ligjzbatuese shqiptare, pra Siguria Shoqërore, Inspektorati i Punës, gjitha këto do të funksionojnë në rregull. Se vendoset paga minimale për shkak për të kufizuar në një farë mënyrë me arbitraritet tendencat që ka tregu për të shmangur, për bërë evazion fiskal. Dhe ai vendosi pagë minimale. Paga minimale do të thotë që ti do të paguar sigurime shoqërore jo për 150.000 lekë, sa që mund t'i japësh atij, por do të paguar sigurime shoqërore për 30.000 lekë. Le të marrim të mirëqenë se në Shqipëri po zbatohet paga minimale. Pra një individ nuk paguhet më pak se 30.000 lekë të reja në muaj. Të shohim nëse kjo pagesë është e mjaftueshme për një familje. Kemi një familje me 4 antar, prindërit dhe 2 fëmijë që nuk janë në moshë pune. Të 2 prindërit paguhen me pagën minimale dhe në fund të muajit sigurojnë rreth 600.000 lekë të ardhura, prej të cilave 150.000 shkojnë për qiranë e shtëpisë, 35.000 është fatura e dritave, 14.000 është fatura e ujit. Familjes me 4 antar i mbeten për ushqim rreth 400.000 lekë të vjetra. Këtu nuk janë llogaritur faturat e telefonit, të internetit apo edhe të shëndetit. Një familje me 4 antar, e cila arkton 60.000 lekë të reja në muaj, do të thotë që është poshtë minimumit parashikuar nga raporti i avokatit të popullit. Një familje me 4 antar do duhet të kishte rreth 72.000 lekë të reja apo 720.000, që do të thotë me 4 antar jemi minus 120.000 lekë të vjetra në muaj, që do të thotë që kjo familje me 4 antar nuk siguron dot dhe cedon, pra heq dorë, o nga sasia dhe cilësia e duhur e ushqimeve, o nga veshja, o nga kujdesi shëndetësor. Kjo përllogaritje bëhet në kushtet kur paga minimale jepet në vlerën e plotë të saj dhe përsëri nuk është e mjaftueshme. Por çfarë ndodh në rastet kur kjo pagë nuk jepet aq sa deklarohet? Të dhënat anekdotike, po dhe të dhënat të shumta që janë bërë prezente edhe në media, duket që nga sektori privat nuk janë respektuar, në fakt edhe pavarësisht që legjislacioni fiskal në Shqipëri nuk njeh shpenzime që nuk kalojnë fjalëve pagesa përmes bankave, ama punëtorët e kanë marrë pagën përmes bankave dhe nga ana tjetër janë detyruar të kthejnë edhe diferencën. Kështu që do të thotë pra nga kjo pikpamje ka qenë, si thua, përtej anës morale dhe gjykimit moral që është krejtësisht e pamoralshme, por nuk ka qenë dhe eficiente nga pikpamja ekonomike, pra nuk e ka realizuar misionin për cilën vendoset. Vendosja e pagës minimale nga krau tjetër ka dhe një efekt tjetër negativ, që është rritja e evazionit fiskal. Pra, ne kemi sot një pagë minimale të vendosur dhe ne dim shumë mirë që industria fason të paktën është një industri e cila me pagën 30.000 lekë, minimale 30.000 lekë, sot do duhet të mbylleshin që gjitha. Dhe është një industri për të cilën gjithë shoqëria është e ndërgjegjshme që operon në shkeljet e ligjit. Sforcimi për të përshtatur pagën reale me pagën ligjore, sepse ka një sforcim shumë të madh edhe për kompanitë që shkelin, sepse ti duhet të kalosh në bankë 300.000 lekë aty. Ndërkohë do t'i thuash ik merri lekët nga banka, më sill muaja 150.000 lekë, 150.000 lekë më vet. Domethënë është goxha sforcim. Gjitha këto vijnë për shkak të një anomalie që është fakti që ne nuk arrim dot të kontrollojmë detyrimet që ka ndaj shtetit kompanitë. Kjo është një nga hilet që bëjnë punëdhënësit. Ata paguajnë në bank 300.000 lekë, por më pas kërkojnë që një pjesë e pagës t'ju kthehet përsëri. Por ka edhe nga ata më të guximshmit që edhe pse e dinë që paga minimale me ligj është 300.000 lekë, kërkojnë të paguajnë më pak. Ekonomia informale është shumë e lartë, ekonomia gri, ekonomia kriminale madje duhet të thënë që ka përmasa tepër të larta, dhe kjo bën që edhe kontrastet sociale të jenë kaq të forta dhe të dukshme. Nëse i referohemi të gjithë kësaj panorame, ne kuptojmë se pjesa më e madhe e popullsisë shqiptare jeton në varfëri. 51% e familje shqiptare janë në kufirën e varfërisë, që do të thotë pra që mundësia, probabiliteti që ato të bien në kufirën e varfërisë është shumë i lartë, fjala vjen duke u nisur nga zhvillimit aktual i çmimeve. Nëse çmimet e ushqimeve, çmimet bazë rriten, fuqia blerëse të ardhurat e tyre reale bien dhe përpasoj potenciali, mundësia që një pjesë më e madhe e popullsisë të bien në kufirën e varfërisë është shumë e lartë. Kështu nga kjo pikpamje, pra gjithë indikatorët e zhvillimit ekonomik dhe social janë problematik. Por çfarë ndodh në vendet e rajonit? A kanë përcaktuar ato minimumin jetik? Sa është paga minimale që aplikohet në këto vende? Pra ne jemi vetëm vend ballkanin perëndimor dhe mëtej në Evropë që nuk e kemi të përllogaritur zyrtarisht minimumin jetik.
Ndërkohë që vendet e Ballkanit e Javë, nëse flasim në nivel minimumi jetik, ne jemi thuajse në të njëjtat nivele. Nëse flasim për nivelin e pagës minimale, ne kemi nga pagat minimale më të ulët, jo vetëm Ballkanin Perëndimor, por edhe në Evropë. Për shembull, Maqedonia e ka një pagë minimale rreth $300. Bosnia-Hercegovina e ka nivelin më të lartë që ka rreth €700, e cila në këtë rast është shumë e përafërt me nivelin e pagave të disa shteteve të Ballkanit Perëndimor. Dhe këto nivele të larta në këtë rast i mundsojnë një nivel më të mirë të jetesës. Ne aktualisht shpenzojmë gati 10% prodhimit kombëtar në gjithë programet e mbrojtjes sociale, ndërkohë që në vendet e Bashkimit Evropian janë gati 3 herë më shumë, gati 28-29% e të ardhurës kombëtare shkon për programet sociale. Pra kjo tregon diferencën tepër të lartë që ka Shqipëria në raport me vendet e tjera. Niveli i përgjithshëm i zhvillimit e mirëqenies shqiptarëve ka qenë më poshtë se vendet e rajonit, e jo më pastaj me vendet e Europës Perëndimore. Natyrshëm që nevojitet që po nuk u rrit niveli i prodhimit përgjithshëm, po nuk u optimizuan kapacitetet e ekonomisë dhe nëse nuk futet në lojë një sinkronizim sa më i mirë i asaj çfarë lidhet me aftësitë për të qenë produktiv, nuk besoj se paga minimale do gjejë një referim tjetër përveç se asaj që gjen deri më sot, që reflekton më së shumti nivelet e lidhse me minimumin jetik. Në këtë dokumentar, u munduam të paraqesim një anë tjetër të Shqipërisë. Sollëm ata njerëz që janë larg kafeneve e restoranteve luksoze. Ata janë vetëm një hap larg nesh, duke luftuar çdo ditë për të siguruar bukën e gojës. Ne nuk jemi një shtet social. Pasi neve nuk mbështesim plotësisht shtresat më në nevojë. Për sa kohë ne nuk kemi llogaritur një minimum jetik dhe për sa kohë këtë minimum ne nuk i ofrojmë qytetarëve tanë, po i japim një vlerë e cila ne e dimë që është më shumë një vlerë simbolike si ndihmë ekonomike, sesa një vlerë e cila u mbulon realisht të ardhurat e tyre.